Kush i nxirr jashtë banorët e Big Brother? Publiku apo produksioni? Një dileme madhe kjo në një reality show të tillë që ka të bëjë me daljen e personazheve nga shtëpia. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. E po ky është një hall me vete, por një përgjigje për të shuar kurishtjen ka dhënë Klajdi në një emision televiziv. Klajdi u pyet nga moderatorja se kush mendon që e nxirri jashtë, ishin votat e publikut apo produksionit. Dërsa Klajdi tha, unë mendoj që më ka nxirr publiku, duke përcjell këtë përgjigje me një buzëqeshje ironike. Ai vazhdoi tutje duke thënë, unë nuk flas shumë dhe nuk jap shumë komente, thjesht njerëzit e kam parë dhe ata le ta mendojnë vetë. Ndërsa në studio ishte edhe Anaidi, ish fituesi Big Brother, i cili tha, ne të dy ishim të ftuar në një emision dhe doli se 70% ose më shumë e njerëzve donin që Klajdi të mos dilte. Mbase ato që votojnë nuk janë ata që votojnë në Instagram, mund të jenë disa të tjerë nga një planet tjetër. Të gjitha këto komente duken si thumba drejtuar produksionit, për të cilin mendohet se nxjerr këngë të doj nga shtëpia dhe nuk vendos fare publikut.